Agrofest ka mbledhur në gurin e zi operator turistik, fermer dhe banor të zonës, në një fest ku në fokus ka qenë promovimi i resurseve natyrore dhe produktet e kësaj zone në bashkinë e Shkodrës. Ne sot duam të promovojmë ndryshe, mi bazën e traditës, duke parë nga afër të gjitha produktet e zonjave dhe zotrive të kësaj qendre administrative, të cilët kanë mbushur plot të gjitha stendat me produktet e tyre, qofshin të zejtarisë, qofshin të kulinarisë. Operatorët turistik të zonës të tilla aktivitete nxisin interesin e turistëve për të njohur me resurset natyrore. Nga këtu për shembull shifet sepse do të marrë diçka prap më tepër vëmendja e bashkisë. Besoj se i kanë hyrë rrugës që do të investojnë për rregullimin. Janë në zonat më të veçanta, më të bukura që mund të ketë Shqipëria. E trashëguar brez pas brezi, puna me e tezgja nga gratë të zonës është një nga vlerat veçanta. Qysh nanat tona, e kena morë, gjdo herë, edhe vajzi kam punu, edhe sot i punaj. Promovohet dhe historia e zonës sonë, të cilët kanë dhënë kontributin e tyre në historinë e vendit dhe të kombit dhe Shkodrës. Gurizi është njësi administrative e cila është vetëm 10 minuta larg qytetit të Shkodrës dhe mbar vlera të veçanta jo vetëm në produktet bujqësore të zonës, por edhe e bukuritë natyrore dhe historike, mes të cilave ragami medalje në liçenin e Vaudesit, por edhe me historinë e zonës, siç është edhe shpella e Gajtanit.